Tek vila e Zogut, ku kemi pikërisht këtë pamje, jemi në një pallat të ri me ashensor në katin e tretë banim. Ofrojmë për shitje një apartament 110 metra katror për një vlerë prej 140.000 euro. Ktu jemi pikërisht tek njëri nga balkonët e apartamentit, ku kemi aksesin me njëherë tek ambienti i ndenjes, i cili është goxha i bollshëm, këndi i gatimit që është i veçuar, e cila ka gjithashtu dhe dritaren e saj. Kjo është dera hyrëse e apartamentit dhe nga kjo anë kemi pjesën e tualetit, i cili është tepër i bollshëm gjithashtu dhe me dritare. Dhe nga kjo anë kemi dy dhomat e gjumit. Kjo është dhoma e parë e gjumit, po themi dhoma e fëmijëve, e cila është pak më e vogël se sa dhoma e dytë ku po futemi tani, pra dhoma e çiftit, e cila gjithashtu ka dhe një balkon të bashkangjitur dhe balkoni kemi pikërisht këtë pamje, pamje nga qyteti dhe nga gjelbërimi. 140.000 euro, 110 metra katror apartament tek Vila e Zogut. Ju mirëpres.